Karamu. Ka se i thash një dy llafe dhe. Kuptoj, kuptoj. E, po me ne qëtu prej krisit ne gjithë të burra. Maksimumi do flem dyshek lag e do duket se jemi të fletë në shi. Edhe u knaqëm. Që u Dyshek gëzum. me ajër, mes detit. Tirana. Prandaj s'duhet me mos kalu situata ashtu. Tjetë mes, mes, mes. Të eskalon situata për që shumë, po, një pjatë nuk e lojmë. Do dalësh. Eskalon situata, je pa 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 pa. Qa, po jo pa me duru, po na pa thojmë gjana bazike, më Jo, po nuk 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 bëhet me me kakofoni kjo gjë, do me Po s'bo me Gjithë kanë mirë kuptu, edhe edhe ai më tha mua, ai nuk ka faj djali se më tha mua, i thash po, po unë kisha punë tjera se ja, nuk të lejnë këta. S'ka faj, ai ma kërkoi mua atë gjë dhe unë i thash po, se po po mos po mos i thosha unë që s'e bëj dot, ai Po kom dy me s'do flete. që duroj gjithë të nerva. Kështu që është rregulli. Të kam dashur dhe të dua, po ti mua do. Po se kena gjetë me kuptimin, olla, se thash 3-4 herë. Më lënë isha pa bërë, valla. Po duhet mi po kur duhet por burr. Po po, be do ndodhë. Kur, po kur, Po do kur? t'i bëjmë po tash. Kur? Ndoshta njeriu nuk ndihet edhe mirë ta bëj në këtë moment. E ke të këtu futet mirë kuptimi, që duhet mirë mirë kuptosh edhe ti nga ana jote. Do ta Unë thash, unë e bëra pis, unë do ta laj. Ai që rrin ditë ditën me tepër rrumuj, ndoshta e frymëzon ti, ti si i zoti me shi, ty të lumë që në durë që i po në salçiçet pa, Po. që e punën deri në fund më Po do ta burr. Je si çojmë, lupa do ta që e mush kovën me qumësht e ja fut një shet. Unë i bëra me shumë qejf edhe me shumë qejf do ta pastroj, sepse unë e bëra pis. Po të të jem rahat që ta pastroj. Po, që të ndi me kanë rahat, që di me fitu bikut ndoshta. Bie rahat. Se kuptova. Ndoshta ti mund thush kur Jo, ti je jo, më jo, rahat. jo, s'kam lidhje fare me atë muhabet. Them kur të jem rahat që të jem i qetë, do ta pastroj, që ta bëj me qejf edhe atë punë, mos e bëj kot. Edhe, o maki, o magji. Unë gjërat që marr Po jo përsipër me me qejf, qejf pra. i bëj. Me qejf bëhet puna, me pse s'bëhet me qejf. S'maj do të Për çka keni ardhur all inclusive? a? Po, thjesht duhet të gjej Për çka keni momentin tim, ardhur? kur të Po jem çka? rahat. Ti pra ti si thu s'bëhet me qejf, Pa për çka? pastruar unë s'do ta lej atë. se Po e unë i mora bëj, unë unë i bëj me përsipër. qejf tana, unë i bëj, ky i bën me qejf se çohet direkt. Ky i bën me qejf, Unë në çfarë për Stadion e bën me jashtë qejf. askush nuk do. Lorna, Lorë, tani bën me qejf. Gjithë i bëj me qef shpiton, si bën kush këtu me qef, okej? Pa shini, pra s'keni lidhje me.